Socialistët akuzojnë Partinë Demokratike se po përpiqet që të eksportojë brenda në kuvend krizën e saj të brendshme. Kreu i grupit parlamentar të PS-së Niko Peleshi reagoi përmes rrjeteve sociale, duke referuar një episodi ku deputetët e opozitës, antar të Komisionit Hetimor për Sterilizimin dhe Check-upin, u përplasen me punonjësit e gardës. Pas përpjekjeve të dhunshme të Partisë Demokratike për të penguar punimet e seancës plenare dhe sulmet me Molotov ndaj institucioneve, sot është e kaluar çdo kufi me cënimin fizik të deputetes së maxhorancës Milva Ekonomi, nga deputetet e përjashtuar të opozitës, Xhelal Mziu dhe Ina Zhupa. Opozita po tenton të sjellë krizën e vet edhe në kuvend. Dhuna ndaj deputetëve, stafit të kuvendit, gardës apo policisë është absolutisht e papranueshme dhe e dënueshme. Kësaj deklarate të Peleshit ju përgjigj Gazmend Bardhi përmes një deklarate të shpërndar për mediat. Ai thotë se nga dhunues socialistët përshesin veten si viktima. Urdhërojnë gardën të dhunë në opozitën dhe keqpërdorin deputetët e Partisë Socialiste për të provokuar kolegët e tyre që janë të drejtën e vet për të mos u penguar palisht ushtrim mandatin që i kanë dhënë qytetarët dhe më pas thonë se duhet dialog. Me dhunuesit nuk mund të ketë dialog, me antiligjin nuk mund të bisedosh, me provokuesit nuk mund të arsyetosh. Rezistenca dhe mos nështrimi është i vetmi mjet që i kanë mbetur deputetëve të opozitës. Nga PD akuzojnë socialistët se urdhëruan gardën që të ndalonin pjesëmarrjen në Komisionin Hetimor të Koncesioneve në Shëndetësi. Pas disa minutash përplasje me gardistët, antarët e opozitës hyrën në sallë ku patën debate të ashpra me socialistët. Kryetari i Komisionit Albana Vokshi akuzoi socialistin Plarent Ndreca për nisjen e palishme të mbledhjes dhe ndryshimin e rendit të ditës.